rikthyer në këtë pjesë të dytë të vizionit të pasdites, vijmë të flasim për mënyrën se si duhet të stërvitemi, por nisur nga një incident që ka ngritur alarmin për përdorimin e suplementeve, dopingut, nëse ka qenë këto shkaktarët për vdekjen e një 30 vjeçari i cili ishte influencues i stërvitjeve dhe jo vetëm mënyrës së ushqyerjes në Gjermani. Ne do ndalemi në këtë moment me Ilirianin, i cili ka 16 vite në fakt që e ushtron si profesion po ashtu, por na thoshte pak më parë që katër rinj të cilët vinë me foto dhe kërkojnë një formë të caktuar të trupit. Patjetër. Por besoj ti ja për shtat pak, qoftë edhe dietën, edhe mënyrën se si duhet të stërviten apo jo, si funksionon në këtë drejtim për të bërë një ndarje të mënyrës se si çdo kush, qoftë nga mosha, qoftë nga trupi që ka, si funksionon. Se këto hyn gjenetika, në momentin që një person, një klient vjen me një foto të caktuar ose me një person që do të bëhet si ai, nuk ka shanse të bëhet identik. Absolutisht. Sepse ai mund të ketë gjenetikisht këmbët, mund të ketë gjenetikisht shpinën, mund të ketë gjenetike Gjokin Shqipqek e ka genetike dhe nuk mund ta kapësh kur, e kupton, atë pjesë. Por, mund bësh më të mirë në formatin e ti, që mund të kërkoj. Kjo është shumë e thjesht, pra, edhe pak më parë, si shpe thosha, ka të bëj shumë qëllimi. Qëllimi që klienti kërkon. Unë kam këtë qëllim. Një person që është obez, nuk ka qëllim tjetër, vetëm vi nga pesha, kjo është shumë e thjesht. Një person që është nën pesh, ka vetëm qëllimin që të shtojë peshë të jetë i shëndetshëm. Sepse si mbi pesha, si nën pesha, janë dy probleme thelësore. Nga të dyja humb jetën. Kjo është shumë Pak më parë, Ilirian ka patur një rast që për shkak të stërvitjes shumë intensive në palestër ndroi jetë një burrë, ndoshta ishte 45 vjeç, nuk kujtohet mosha, po ka qenë mbi të 40-tat dhe problemi ka qenë lidhje me raportin mjekësor që kërkohet nga palestrat. Për shembull, në Shqipëri ngrihet shqetësimi sepse janë të pakta apo për mos thënë fare, as pak palestrat që kërkojnë një raport mjekësor. Ju e kërkoni? Ti kërkon që të kesh ndoshta një analizë nga personi që do stërvitesh? Patjetër, analizat e gjallë janë domosdoshme. Për të parë nivelet. Nga aty duket. Në këto raste ka has një person shumë normal, e ka ndjerë veten shumë normal, por abuzimi me alkoolin ka sjell efekte ku analizat kanë qenë skandal. Pa. Dhe aty kemi parë. Absolutisht, analizat janë domosdoshme. Pagën për klientët e mi që unë mbar përsipër. Kam një informacion më të saktë se çfarë ndodh brenda trupit atij, kupton? Kjo është shumë e thjeshtë. Se kam pas incident nga më të ndryshme. Kam pas njerëz që më kanë rënë të fikët. Kam pas njerëz që kam çuar në urgjencë. I kanë rënë të fikët pse? Nuk kanë patur nga abuzimet me alkoolin, nga abuzimet me lëndë narkotike. Patjetër. Njerëz gjallë jemi, njerëz që funksionojnë, përdorin këtë pjesë dhe nuk ti thojnë. Momentin që ti vjen nuk e thot që un kam përdorur alkool, nuk kam përdorur këtë. Pra, e kupton ku jemi? A mund të ketë raste që mund të ketë një kundër efekt në momentin që merr suplemente, por është edhe përdorues i alkoolit apo substancave të tjera? Mund të ketë kundër efekt. Patjetër, jo. Fatal. Ndaj edhe është e nevojshme që abuzimi, abuzimi, qoftë me lëndë narkotike, qoftë me alkoolin, mund të jape edhe fatal. Qoftë dhe me një suplement thjesht. Po. Duhet normalisht, për këtë pjesë jam në palestrën tënde ke patur raste të djemva apo ka ende djem të cilët nuk pranojnë që të marrin suplemente për shkak të parashikimit që kanë apo ndonjë eksperiencë të keqe që mund të kenë patur me suplementet? Jo, në fillim është ajo tabuja gjithmonë ke pjesë e suplementeve sepse normalisht çdo gjë që ti e merr të jashtme nga ushqimi ke atë tabu në fillim që ora po pritet çfarë do të duhet. Edhe duhet sigur me dietologën po bënim debat, po pak a shumë po thonim të njëjtin gjë. Nëse ti do të bësh një dietë për të jetuar normalisht lifestyle-in tënd, normalisht mund të marrësh një dietë. Nëse ti je sportist dhe ke do të arrish qëllime të caktuara, pra për të pasur një formë fizike më të mirë, mirë është të konsultohesh me një dietolog. Po mirë është keqë dietolog i cili merr vesh edhe nga fitnessi dhe nga palestra. Pra janë ka sot personal trainer shumë mirë, të cilët kanë bërë studime për të bërë edhe dieta ushqimore. Po. Dhe ata besoj janë më adaptet për këtë punë. Unë po dieta ushqimore, nuk po. Janë më adaptet për këtë punë sepse nuk janë dieta ushqimore. Sepse ai e di, mënyrën se si reagon trupi duke marrë dhe suplemente dhe këtë gjë. Edhe për shkakun, është njësoj si një sportist kur ka një dëmtim në këmbë, nëse ti shkon tek ortopedi në spitalin ushtarak, ai ta fut në anësitë e marrë punë. Ndërkohë dëmtimi që ti ke, një mjek po themi sportiv, ta bën në një mënyrë ndryshe sepse mënyra po që ti duhet të rikuperosh për të qenë në garë është shumë duhet shumë më e shkurtër, edhe tek dieta ushqimore dhe tek suplementet që përdor. Konsultimi me një profesionist është gjëja kryesore. Thonë shoh vetë rezultatet. Unë servitem vetëm dhe nuk kam asnjë rezultatin që do kisha po të kisha punuar me një personal trainer.
Sepse kur ke personal trainer te koka përveç sa i të shtyn, që ti ta bësh ushtrimin siç duhet. Sepse ti do vet. Fillon bën ushtrimin, pastaj lodhesh dhe e le. Ndërkohë ai do të shtyjë në një nivel tjetër që ti të arrish rezultatet tuaja që do. Ditku, domethënë, lodhen do të kesh më të shkurtër. Pa. Dhe rezultati do të kesh më të mirë. Kjo është e sigurt që po të kesh mësh me profesionist. Rolin, besoj janë jo të pakta rastet kur të rinj të kërkojnë janë në palestrë dhe të kërkojnë një dietë lidhur me palestrën. Ka ndodhur që i kanë lënë suplemente sepse kanë kuptuar që analizat që ti ke kërkuar në fillim më pas kanë ndryshuar vlerat dhe janë në rregull me ushqimin? Zakonisht ndodh për persona të cilët në përgjithësi ushqehen jashtë shtëpisë dhe nuk impenjohen as pak për të përkushtuar në lidhje me vaktet e tyre. Dhe në shumicën e rasteve, për te i rasteve që ata merrem në mënyrë më profesionale, proteinat për mua nuk kanë bazë të përditshme në dietën e tyre. Dhe në qoftë se do jetë për një objektiv, për një afat kohor të shkurtër, do jetë përsëri për një muaj, dy muaj, përsa kuaj do arrijë qëllimin e tij. Personat që duhet të kenë në dietën e tyre për kohë të gjatë janë persona që kanë një nivel tjetër aktiviteti fizik. Sepse nuk duhet të ndajmë gjërat, më shoh që paneli aty është kryesisht nga persona që merren me botën e fitnessit. Por kuptojmë që për te atyre dhe për te klientëve që ata kanë apo për te përditshmërisë të tyre që ata kanë, ekziston dhe një pjesë e kategorisë të njerëzve që kanë nevoja të ndryshme. Gjithashtu mos harojmë dhe një gjë. Personat që marrin suplemente për periudha shumë të gjata kohore, ndër vite, le të themi që nuk dim efektet anësori që ka në përdorim kaq afat kohor të gjatë. Shumica e studimeve janë afat kohor të shkurtra, pra kemi një pasqyrim të një fragmenti të asaj që neve nam jep një suplement. Gjithashtu, nuk kemi akoma asnjë listë, kemi referenca në lidhje me normat që na duan sipas vitaminës C, sipas magnezit, por çdo organizëm është unik dhe nuk kemi akoma një mundësi për të ditur se sa përfit secili nga ne. Sipas teje, cilat mund të jenë ato efekte negative që mund të kenë suplementet? Jo në kohë, pra jo pas disa vitesh, por aktualisht, nëse dikush merr suplemente, edhe pse ti thua që një dietë e caktuar mund t'i ndihmojë për t'i patur në rregull gjithë ato që mund të jenë vlerat që duhet të ketë çdo kush. Në afat kohor të shkurtër, nëse merren nga persona që keq ushqen, absolutisht do kemi përmirësim. Por në qoftë se kemi persona të cilët marrin suplemente pa kontrol dhe për periudha shumë të gjata mund të kemi efekte anësore. Absolutisht. Për shembull, omega 3 në sasi shumë të madhe, 5 gram në ditë dhe për një periudhë shumë kohë të gjatë, më shumë se 2-3 muaj, mund të jetë një nga elementet e rrezikut për hemoragji për shembull. Personat të cilët kanë nga patologji kanë sëmundje kardiake, do duhet me patjetër të konsultohen akoma dhe për suplemente të cilat mund të duken shumë të mira për shëndetin tonë, me mjekun e tyre, sepse mund të kenë kundërindikacion në ndikimet e tyre, e para, dhe e dyta mund të ketë efekt anësor negativ. Për shembull, një person që vuan nga hipertensioni dhe merr kalcium në sasi shumë të madhe, mund të kemi një rritje të arteriosklerozës, pra ngurtësimin e enëve, apo një person që ka predispozit për të krijuar kristale më shumë në veshka, mund të kemi një predispozit për të shtuar kalcifikimin të veshkat. E qartë. Mirë, në thelb bësh ajo që artikuluam gjatë gjithë emisionit që duhet me patjetër të ketë analiza të cilat përcaktojnë sa është masa që duhet përdorim. Rolina, unë falenderoj shumë që ishe në vizionin e pasdites për të ndarë edhe opinionin se si e shem mënyrën e stërvitjes, por njëkohësisht edhe ndjekur me dietë. Të falenderoj edhe një herë. Faleminderit gjithë mirë. A mund të shtoj diçka? Po, patjetër. Unë mendoj që në përgjithësi sportet apo palestra apo çdo disiplinë promovon jetën e shëndetshme, promovon lëvizjet funksionale të sakta, promovon mbajtjen e trupit në formë, etj. Mendoj që trupi i njeriu është një organizëm aq perfekt sa ndonjëherë dhe shenjat për këto efekte anësore dhe këto sinjalet i jep. Ne duhet thjesht bëhemi pak të mençur dhe të kuptojmë trupin tonë, domethënë. Duhet të dimë të lexojmë trupin tonë. Sepse një suplement i caktuar, nuk po i vë emrin, mund t'i japi efekt ndryshe ke mua, mund t'i japi efekt ndryshe ke Erioni, kështu që ne duhet të dim, përveç se duhet konsultohemi me mjek ekspertë të tjerë, duhet të dim dhe të lexojmë pak sinjalet që jep trupi jon. Nëse e shohim që një suplement X jep një sinjal që neve nuk na pëlqen, atëherë direkt duhet të
marim në telefon apo të takojmë një ekspert dhe të kuptojmë çfarë po ndodh. A mund të ketë efekte negative dhe stërvitja e tepërt, pra kur flasim për këtë zjerim të venave, Ilirian? Po tjetër. Do gjë po. Kur është momenti kur duhet themi që ky është limiti dhe duhet të ulim ndoshta dozën, nëse mund ta quajmë në këtë formë dozën e ushtrimeve apo mënyrën se si stërvitemi? Limit s'ka asnjëherë tek stërvitja. Te kur të lënë krahat ose se ngrohtë po. Ky është limiti që shkojmë. Po. Por limiti nuk duhet të quar asnjëherë limit. Prandaj janë programet. Dijet programi, programi ka një fillim një fund, në bas këti ti stërvitesh. Çdo herë që ti ndryshon program, ti rritesh. Pra në qo se ti e jashtë ti programi, mund të qosh vetën drejt limitit. Sa herë të mundesh, ose sa herë do. E kupton? Problemi është kjo ka pasoja. Kjo është shumë e thjesht. Absolutisht, mbi ngarkesa në stërvitje, është për një absolutë, si të mos tek peshat. Sa më tepër pjesë, pse është më mirë. Atë unë besoj që pjesa më e madhe e njerëzve që të sheh apo e di që ti stërvitesh dhe edhe personal trainer mendojnë që je më i shëndetshëm se të gjithë, që nuk ke probleme shëndetësore, po të ka ndodhur në një episod kur e ke parë veten në vështirësi për shkak të suplementeve apo edhe të stërvitjes së tepërt? Patjetër. Trupi nuk është gjithmonë i soi. Në mënyrë absolute, patjetër që kam pas probleme, diskutohet. Pa. Probleme formare, ku unë kam pas ditë që nuk e kam pas mirë dhe kam zbatuar programin dhe jam stërvit me atë pesh, me atë program, me atë set. Dhe nuk e kam pa vetë njësoj, normalisht që kam pas probleme. Ta, si që thash pak më para, abuzohet pak me fjallin ushqimi shëndetshëm. E kupton? Abuzojmë pak. Mënyrë absurde, shumë. Përse thash vetëm pak kri, pa sheqer, thash vetëm salat, kjo është abuzim pësaj. Përse të kupi normalisht të nevoj dhe për kri, për nevoj për sheqer. Përse kalonim në anoreksi. Ta kupton, tu jemi totalisht në vend tjetër. Pra abuzojmë në mënyrë absolute me këtë çështje, jetojmë shëndetshëm, ushqehemi shëndetshëm, a kupton? Kjo është pse. Besoj po ndryshon disi mënyra se si e shohim sportin dhe të ushqyerin, po patjetër ka gabime të tilla. Cilat janë gabimet që bëhen më së shumti Tiranë? Për sa i përket stërvitjes, unë do thoya që shpesh njerëzit janë mbi stërvitje. Domethënë, një gjë që dua ta them këtu është që ndonjëherë njerëzit stërviten më shumë nga sa duhet. Po e gjithë rregulli është, jepi muskulit stimulin e duhur për të bërë një ndryshim dhe pastaj lëre të pushoj, jepi sigurisht pushimin e duhur, ushqimin e duhur, të gjitha që të rekuperoj dhe të bëhet gati për një stërvitje të radhës. Kështu që kjo pjesa e mbi stërvitjes është pothuajse shumë e shpesh në palestrat tona. Dhe mua më rastis që më vjen goca dhe më thonë që unë stërvitem çdo ditë ose një ditë po, një ditë jo, po jam po gjithmonë njësoj. Sepse shpesh herë ndodh që në vend që të rekuperojnë, ato shkojnë dhe e dëmtojnë fibrën muskulare pa i dhënë kohën e duhur që të rekuperojnë. Ai nuk thith më kushtin. Kështu që te programi që duhet ndjekur, duhet të jeti kujdes. Po, shpesh e di që duket absurde, po shpesh pjesa më e madhe e njerëzve nuk e kuptojnë por janë në mbi stërvitje. Edhe unë prandaj gjithmonë ju them, mbani një shënim. Mbani peshën që keni përdorur, përsëritjet që keni bërë. Qofse ju vazhdoni të bëni gjatë gjithë kohës të njëjtën përsëritje me të njëjtën peshë, normal që dhe muskuli do rri njësoj, sepse nuk ka një stimul për të rritur apo për të përmirësuar. Të ka ndodhur Erion kjo që thot Eranda? Se bëhet pak fiksim besoj në një moment të saktuar. Mua më ndodh shpesh gjë sepse rezultatet që unë marr nga ajo që punë që bëj janë shumë pakta, sepse e thashë në fillim që nuk di të stërvitem mirë. Do të thonë kam fjesë në asaj volumi që unë duhet bëj stërvitje volum. Pasaj problemi më të madh e kanë dhe pjesën shpesh njerëzit, për shkakun kur shikojnë duhet të bëjnë gjithë ato stërvitje pse ha. Po prandaj pra bëj stërvitjen për të ngrënë. Se ajo është gjëja që unë dua më shumë ushqime, e kuptoj? Stërvitja përshpejton metabolizmin. Sepse nëse unë nuk do bëja stërvitje, do kisha shkuar sot 140 kg. Kështu që ajo edhe qefin ja bëj vetes duhet ngrënë pa ashtu, po nuk kam rezultate siç duhet të ketë një njerëz që bën ai shumë palestra sa më bëj unë për shkakun. Po. Ndërsa Fjordi bën crossfit, crossfiti konsiderohet sporti i kafshëve, kam parë shumë që e përcakton se do shumë forcë, energji, rezistencë. Ka ndodhur një episod jo i mirë Fjordi për shkak të ngarkesës që t'jep si sport? Po, prandaj thashë që duhet të konsultohemi me mjek para se të marrim suplemente, se në crossfit un kam pas një dëmtim shumë të madh që pa. Për një periudhë të caktuar më la pak mbrapa le të themi, është një dëmtim në sup. Sepse crossfiti ka një gjë, ti punon në mungesë oksigjeni, pra në mungesë oksigjeni do të thotë që ti nuk po logjikon mirë, punon me pesha shumë të rënda dhe me intensitet shumë të lartë dhe me rrahje të zemrës shumë të larta. Pra është sport i rrezikshëm dhe që duhet të bërë nën një kontrolli profesionistësh dhe teknika duhet ekzekutohen në mënyrë perfekte që ti mos kesh dëmtime. Dhe duhet të jemi pak skeptik për sa i përket marrim turmën edhe e fusim të gjithë në crossfit. Jepi tani, se do bish me peshë. E kupton?
Dhe si që po thoja, dëmtimi që kam pasur në sup, mbas analizave që bëra, kisha një problem që mbas 30-ave kolagjeni në trup bie dhe duhet merja suplemente, duhet merja, po, duhet merja suplement kolagjenin, por 2 muaj në vit. Prandaj themi, është shumë e rëndësishme të lexoni etiketat. Çfarë lloj gjëje që të fusni në stomakun tuaj, lexoni etiketën çfarë jeni duke marrë. Sa për sa kohë duhet ta merrni, cila është doza ditore. Çdo gjë për ligj, pra ligji të detyron që në etiketë ti të shkruash të gjithë këtë informacion. Të shkruash gjithë alergjentët që ka ky produkt brenda. Pra merrni 2 minuta dhe lexoni etiketat e produkteve që merrni. Dhe asnjëherë pa bërë analiza asnjë produkt sepse patjetër duhet të parësh ekuilibrin dhe moderimin. Do të bësh të sport, do të bësh fitness, do të bësh palestër, do të bësh crossfit, gjëra të kësaj natyre, mirë është ta kohë se kontaktohe i personal trainer, mund të kushtoj pak, por që besoj që ke shërbime më efektive, ke mundësi dëmtimi më të pak, rezultat më të shpejtë dhe shumë gjëra benefite shumë më të mira. Sesa vesha ti do të thënë, ke pasaj hobi ti do të shkosh. Do të shkosh shumë shumë. Do të shkosh raporte mjekësore të kërkuara nga palestra sepse patjetër do të jetë një mënyrë më mirë. Do të shkosh pasaj ti do të shkosh thjesht në palestrë për çev, zgjidhni palestrën që ka pasqyra të bukura dhe ambient të bukur për të bërë foto, ose zgjidhni palestrën që ka bukur por ka trajner të mirë. Donjëherë, jo të gjithë njerëzit kanë mundësinë që të paguajnë dhe personal trainerin dhe abonimin e palestrës, edhe suplementet, edhe të gjitha. Ndërkohë ka të rinjtë të reja plot që duan të jenë në formë me minimumin e investimit të mundshëm. Në këtë rast, kjo është stiletese. Po, e kanë thjesht për të ndjerë mirë në vetë. Besoj që i dhamë disa këshilla kryesore për ata që duan të stërviten dhe për mënyrën se si duhet të ushqen. Unë ju falenderoj shumë që ishit në vizionin e pasdites. Faleminderit shumë. Ne do të kalojmë në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak sepse kemi histori shumë të bukura.